Rreth bashkëshorten dhe thyen xhamat e shtëpisë Vjerrës në pranga 33 vjeçari në qytetin e Fierit. Një 33 vjeçar në Fier është arrestuar pasi ka rrahur bashkëshorten e tij dhe e ka thyer xhamat e dritareve të shtëpisë Vjerrës. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Fier arrestuan në flagrancë shtetasin AK 33 vjeç banues në Driz, Fier, pasi dyshohet se ka ushtruar dhun ndaj bashkëshortes së tij, si dhe ka thyer xhamat e banesës së Vjerrës së tij, njofton policia.